Gjendja në të cilën janë katandisur varrezat e vjetra të qytetit është e njohur për këto. Është pastruara mbi u bari e gjarpri tani. Një shqetësim qytetar që është objekt i diskutimeve të përditshme, por që e gjend të publikuar edhe në rrjetet sociale. Nuk mungojnë artikuj që e trajtojnë këtë problem, të shoqëruar nga komentet e panumërta në formën e mallkimeve. Në një intervistë për Adrianet, kryetaria e bashkisë Valbona Sako, dy ditë më parë deklaroi se mesazhet e qytetarëve e kanë nxitur që në nisje të mandatit të reagoj për t'i dhënë zgjidhje kësaj problematike që na prek të gjithve. Nga dita e diel, në varrezat e vjetra të qytetit po punohet për pastrimin dhe sistemimin e tyre. Me një vëzhgim me kamerën tonë para ditën e sotme, vum re se në këtë mjedis, punojësit e ndërmarrjes së shërbimeve komunale ishin në proces pune. Aktualisht, po lyej fasada jashtme dhe po largoheshin mbeturinat me mjete të rënda. Ndërsa mbetet një problem i pazgjidhur vendosja e kangjëllave. Jashtë mikrofonit, qytetarët pranojnë se vendosja e tyre nuk është e lejueshme. Nga ana tjetër, dëmtimi i varreve është një fenomen që përsëritet vazhdimisht, pavarësisht përpjekjes së familjarëve për t'i mirëmbajtur ato. Në këtë hapësirë kalon edhe një pjesë e kanalit të ujërave të larta, i cili shfaqet tërsisht i ndotur. Riabilitimi i hapësirave ekzistuese ose një sipërfaqe re nuk ekziston në asnjë projekt aktual. Ligji krijon mundësi për licencimin e varrezave murale dhe private, por në Durrës nuk është aplikuar asnjë nga këto dy alternativa deri më sot. Megjithëse qytetarët janë bashkëfajtor të situatës së krijuar, ata kërkojnë një zgjidhje nga bashkia, e cila ka hedhur hapin e parë për t'i dhënë zë shqetësimit të qytetarëve të trashëguar ndër vite. Mirëmbajtje në banesës së fundit, të kujdo.